vendimet për rrëzime ose pranime i merë vetëm gjykata kushtetuese. Ju dhe ne kemi detyrimin që nga ky moment që është mbyllur procesi gjykimit dhe gjykata është tërhequr për të marrë vendim, të respektojmë atë që është më rëndësishmja në gjithë të proces, pavarësia e vendimarjes së gjykatës kushtetuese. Unë mendoj që nga momenti i përfundimit procesit, ashtu siç parashikohet edhe në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, të gjithë ne kemi detyrimin, përfshirë Presidentin e Republikës, përfshirë partitë politike dhe kushdo tjetër, të ruajmë ato që do ta quaja një heshtje institucionale derisa gjykata kushtetuese brenda afatit 3 ditor, por brenda afatit 3 ditor është vendimi shoqëruar me arsyetimin përkatës. Kështu që mendoj që i gjithë ky proces ka qenë një proces shumë i mirë dhe i shëndetshëm kushtetues për cilësinë e demokracisë në Shqipëri. Dhe mendoj që çdo deklaratë imja apo e kolegëve të mi apo çdo palë tjetër e përfshirën proces nuk do t'i bënte mirë çuares deri në fund një procesi që unë e quaj është një fest për demokracinë. Faleminderit. Shumë faleminderit.